Nga dita e sotme dhe në vijim në lagjen muzeale të Kalas do të shërbehet me bileta elektronike. Ky shërbim vlen për turistët vendas dhe të huaj dhe ka si qëllim jo vetëm monitorimin e turistëve dhe numrin e vizitorëve, por duke qenë një shërbim online, kontrolli dhe puna bëhet më eficiente. Numri i vizitorëve në lagjet muzeale është duke u shtuar nga viti në vit dhe kjo fal shërbimeve mjaft të mira që janë bërë nga vetë drejtoria e monumenteve të kulturës, si edhe nga vetë bashkia Berat. Shtimi i numrit të vizitorëve i dedikohet gjithashtu edhe hapjeve të faqeve online, guidave të ndryshme, si edhe vetë bukurive të qytetit të UNESCO-s që të rrehin kaq shumë vizitorë vendas dhe të huaj gjatë gjithë periudhës së vitit.